Ju përshëndes nga Zhelina, këtu nga zona ekonomike e Zhelinës. Kam ardhur për të marrë disa fotografi dhe për të incizuar një tokë 12.500 metra katrore, cila është në shitje. Këtu në zonën ekonomike në Zhelinë. Dhe thashë që ta prezantoj edhe drejt për drejt live. Ja, që duket kiper. Kjo është zona ekonomike e Zhelinës dhe kjo është toka e cila fillon prej këtu. Dhe tani do vazhdojmë deri ku shkon kjo tokë dhe ka dy dalje për në rrugën e vjetër të tofë Shkup ose gjade e vjetër që lidhë zonën ekonomike me rajone tjera. Pra, një tokë 12.500 metre katror shitet në Zhelinë. Andaj është autostrada Tetov Shkup, kurse këte është rruga e vjetër Tetov Shkup, dhe toka ka një rrugë që del në rrugën rajonale, del, ja këtu është rruga. Njëra rrugë pra është këtu, në këtë skaj. Ja si duket andaj Zhelina, zona ekonomike. Do vazhdoj deri te rruga tjetër për t'ua prezantuar tokën e cila shitet në Zhelinë. 12.500 metra katror. Çmimi sipas marrveshjes. Numrin e telefonit do ta afishojmë pastaj në përshkrimin e videos. Unë po ngutem që për shkak se toka është e madhe, që të mbrisë sa më shpejt në skajin tjetër për t'ua prezantuar të tërën. Është pra në një vend ku mund të ndërtohen fabrika, ku mund të ndërtohen lokale tjera, një tokë goxha e madhe dhe me çmim të voliç. Ndërtimet ndaja i shikoni andaj në anën tjetër. Pra po shkoj drejt skajit tjetër të tokës që është në shitje në Zhelinë, 12.500 metra katror me dokumenta. Me çmim të voliçëm, e përshtatshme për shumë gjëra. Dhe arrita në cepin tjetër të arës, të tokës, dhe ja këtu du të shikoni rrugën tjetër që del në rrugën e vjetër të Tetov Shkup në zonën ekonomike Zhelinë. Dhe ja si duket për këtu toka që është në shitje. Kjo është pra ambienti për rreth. Atëherë do vazhdoj edhe disa çaste në anën tjetër. Pra një tokë për masave më të mëdha, 12.500 metra katror në Zhelinë, në zonën ekonomike. Shitet. Të gjithë të interesuarit do ta kenë të afishuar numrin
Po naturisht se nuk do jetë problem për ta gjetur edhe pronarin për ata blerës cilët do t'jenë të interesuar për këtë tokë. Çmimi di kushtot, po çmimi këtu ka një çmimore këtu në për metra katror. Megjithatë, çmimi do shkoj sipas marrveshjes, për shkak se toka është shumë e madhe dhe natyrisht edhe ai që do të dëshiroj ta blej, do duhet që të jetë, domethënë, do duhet që të jetë vërtet blerës serios, për shkak se nuk bëhet fjalë për shumë të vogël. Mos harrojmë se çmimi këtu shkon nga 40 euro, metër katror, 45, 50, nuk e di sa si shkojnë sakt çmimet. Unë kjo video live është vetëm një prezantim paraprak, një paraqitje paraprake e tokës. Do të përgatis një video tjetër, më të shkurtër, kurse kjo ishte për shkak se Facebook i suporton këto videot live, i suporton dhe kanë më shumë shikueshmëri, prandaj unë vendosa ta bëj një video live. Kjo është pra toka në zonën ekonomike në Zhelin. Atëherë, miru pafshim herave tjera.